Studentët përshkallëzojnë protestën duke bllokuar disa akse kryesore të Tiranës. Opozita shprehet në mbështetje të saj, ndërsa kryeministri Rama thotë se protesta është marrë peng nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha sulmon kryeprokuroren e përgjithshme për skandalin korruptiv të tenderit 18 milion euro të Unazës së Madhe dhe i kërkon të vërë nën hetim kryeministrin. Shkarkohet nga detyra kryetari gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Kolegji i posaçëm i apelimit prishi vendimin e komisionit pavarur të kualifikimit duke argumentuar se ai nuk justifikonte një pjesë të pasurisë së tij. Prishtina dhe Beogradi përballen në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për formimin e ushtrisë së Kosovës. Presidenti Thaçi deklaron se asnjë ankesë në institucione ndërkombëtare nuk do ta zhbëjë vendimin. Me rrudhë Liga Profesioniste e Futbollit, struktura e re që do të zëvendësojë Superligën prej sezonit të ardhshëm nuk do të organizohet më nga Federata Shqiptare e Futbollit, por nga vetë klubet pjesëmarrëse. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Studentët kanë protestuar sërish sot para kryeministrisë në një tubim të cilit janë bashkuar edhe qytetarë të tjerë. Protesta e të rinjve të cilët tashmë kanë braktisur prej 13 ditësh auditorët, nisi fillimisht në fakultetet përkatëse për të bashkuar më pas në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Më shumë detaje do të na jap në këtë momente gazetarja jon Rashela Sheu. Rashela, të përshëndes, çfarë po ndodh aktualisht, si është situata aty? Anjola, përshëndetje, nga sheshi pothuajse tashmë i boshatisur përpara kryeministrisë, duke qenë se kanë mbetur vetëm pak nga studentët e protestës së sotme, të cilët duhet thënë kanë qenë shumë herë më shumë në numër se sa të paktën 3-4 ditët e kaluara. Studentët janë mbledhur në fakultetet e tyre përkatëse dhe nga ora 10 deri rreth orës 15 të ditës së sotme kanë vijuar protestën e tyre përpara kryeministrisë, duke i qëndruar bindshëm kërkesave të tyre 8 pikave kryesore drejtuar qeverisë shqiptare. Por, Anjola, studentëve të Tiranës janë bashkuar sot edhe studentët e Shkodrës dhe studentë ardhur nga Elbasanit dhe nga Durrësi, por janë për të veçuar në fakt dy momente të ndodhura gjatë ditës së sotme, e cila është dita e 13 e protestës. Së pari ka qenë një incident i cili ka ndodhur me policinë. Në fakt, një grup nga protestuesit ka tentuar që të formojnë një kordon rreth kryeministrisë dhe në ato momente janë penguar pra nga policia. Por përplasja e dytë në fakt ka ndodhur edhe midis grupimeve të cilat janë në protest, kanë qenë vetë studentët të cilët kanë pretenduar që ky grupim nuk kanë qenë nga radhët e tyre, por kanë qenë nga radhët e partive politike. Prandaj kanë formuar dhe ato një kordon duke penguar pra bllokimin, duke bërë bllokimin që ato të mos tentonin të formonin kordonin. Ndërkohë po ndjekim momentalisht në fakt edhe pamjet të cilat e demonstrojnë përplasin që ka pasur në rrethmezitës së sotme pra midis protestuesve dhe kordonit të policisë. Ndërkohë, Anjola duhet thënë që pas përfundimit të orarit zyrtar, duke qenë se sot ishte lënë një orar zyrtar që protesta do zgjaste deri në orën 14:30 dhe rreth kësaj ore një grup i protestuesve janë nisur si formë e përshkallëzimit të protestës së tyre duke bllokuar disa akse kryesore. Të konfirmuar deri në këto momente kemi bllokimin e aksit në zogun e Zi, pra rreth rrotullimin aty. Ndërkohë, edhe sot nuk ka munguar një reagim nga ana e qeverisë shqiptare. Ka qenë një postim në Instagram e kryeministrit Edi Rama që po presim, në fakt po ndjekim edhe pamjet e zogut të Zi, pra se si është bllokuar duke krijuar kanë bllokuar zogun e Zi duke krijuar edhe një trafik aty dhe mund duket pra bllokimi edhe i rrugës së Durrësit në këto momente. Janë pamje live që vinë nga aty. Dhe i rikthehemi në fakt edhe një herë faktit që qeveria shqiptare ka reaguar sërish përmes një postimi në Instagram, ka qenë vetë kryeministri Edi Rama, i cili ka paraqitur edhe një herë ftesën për dialog, por nga ana tjetër e ka cilësuar ashtu si herë të tjera
këto protestë si të kapur politikisht nga partitë politike. Por Anjola, në fakt, kryeministri Edi Rama reagoi sërish sot në rrjetet sociale në një postim në Instagram. Kreu qeverisë ka akuzuar opozitën se ka përçar protestën. Sharrat e doktoresh Monës dhe britmat në gjumë të lul artistit e gjymtuan si s'ka më keq protestën tuaj. Por unë dhe ju që sjeni më aty, jo vetëm që s'do t'i lëm pa adresuar ato 8 pika, por do të bëjmë shumë më shumë se aq së bashku. Ditët po na ikin shpejt e festat po vinë, prandaj mos rrini po dukuni dhe t'ja nisim punës me dialog, bashkëpunim, këmbgulje për Universitetin shkruan Rama. Ndërsa në një tjetër postim në Twitter, kreu i qeverisë shkroi: "A mund t'ju pyes juve që ju mësojnë doktoresha dhe artistit i bllokoni rrugët e qytetit e dyert e fakulteteve, ndërkohë që mbani bllokua rrugën e dialogut, duke ju hedhur në fyt me sharje akuza atyre që duan dialog, po çfarë borxhi u kanë juve qytetarët dhe studentët e tjerë?" E mbyll Rama. Anjola, jemi sërish bashkë, si kanë pritur studentët këto kërkesa dhe këto reagime të kryeministrit Edi Rama? Ne i kemi pyetur Anjola, kështu që unë juftoj që ne të ndjekim mendimin e tyre të dhënë për të Klan. Keni thënë jo dialogut deri tani. Pse? Sepse në qoftë se do të dialogojnë, ai do ta kthejë monedhën siç dëshiron ai. Ata që do të shkojnë për dialog nuk do të jenë përfaqësuesit tanë asnjëherë. Zoti kryeministër duhet të mësoj të bisedoj, të dialogoj, pastaj të vijë të dialogoj me studentët. Sot kryeministri ka postuar një foto ku thotë që ju po përçaheni nga partitë politike. Është e vërtetë kjo? Nuk është fare e vërtetë kjo, sepse ne jemi të bashkuar për një qëllim të vetëm. Ne përfaqësojmë kauzën e studentëve. Kemi dalë si studentë në shesh dhe do e mbrojmë deri në fund kauzën tonë. Për mendimin tim nuk është e vërtetë. Pasi të gjithë këtu jemi student, siç jam unë janë edhe tjerët që kërkojnë një arsim më cilësor, tarifa më të ulta. Ne nuk kemi asnjë qëllim politik në mjet saj, jemi vetëm studentë të pavarur nga arsim politik. Secili ka një bindje politike, por nëse ai nuk e shpreh këtë protestë, bashkohet thjesht për të plotësuar me studentë, për të plotësuar 8 kërkesa, atëherë ajo është me ne. Kauza është e jona dhe do të vazhdoj të jetë e jona. Sa komendoni që do vazhdojë bojkoti? Nuk ka një afat, pafund, mund vazhdoj pafund. Ne jemi të vendosur për kauzën tonë, ta çojmë deri në fund dhe të arrihet plotësimi i kërkesave tona. Asnjë alternativë tjetër për askënd, vetëm protestë deri në plotësimin e të gjitha pikave që duan studentët. Ne si studentë këtë kemi vendosur tani për tani, që do vazhdojmë protestën në këtë mënyrë duke bojkotuar mësimin në të gjitha universitetet e fakultetet. Ne jemi për kauzën tonë dhe do vazhdojmë deri në fund. Kanë qenë këto pra reagimet e studentëve. Anjola, ndërkohë të falenderoj për raportimin e detajuar. Sa kaq që kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka deklaruar se opozita është në mbështetje të protestës së studentëve. Madje ai ka hedhur akuzat forta ndaj medias, duke thënë se po manipulon protestën, pasi sipas tij është e përfshirë në afera korruptive siç është ai i Unazës së Re dhe specifikisht për këtë rast i ka kërkuar kryeprokurores Arta Marku të hetojë kryeministrin Rama. Ndonse studentët kanë refuzuar praninë e partive politike në protestën e tyre, kreu i opozitës Lulzim Basha pas mbledhjes së grupit parlamentar të demokratëve u shpreh se opozita do ta mbështesë kauzën e të rinjve në të gjitha format. I vetmi që po mundohet të mbjellë frymën e përçarjes sipas Bashës është kryeministri Rama. Kundërshtari politik po mundohet ta instrumentalizojë politikisht të çështja që nuk ka nevojë të bëjmë akte protagonizmi për të shërbyer propagandës së ndyrë të Edi Ramës, i cili për 13 ditësh po i torturon këta të rinj, të cilët ka një kërkesë thjesht, të plotësoj 8 kërkesat një orë më parë, ne mbështesim studentët dhe do vazhdojmë të mbështesim. Pa akuzuar nuk la edhe media, të cilat i bëri bashkëfajtore në manipulimin e të vërtetës rreth protestës së studentëve. Arsyeja tha se gjendet tek tenderat dhe koncensionet korruptive që pronarët e saj marrin nga qeveria. Si dëshmi të këtij bashkëpunimi solli edhe atë që e cilëson aferën më korruptive me projektin e Unazës së Re. Mediat e korruptuara dhe të blera, në vend që të tregojnë të vërtetën, mundohen të sjellin shenjën e barazimit. Pse? Sepse Edi Rama ju e plek dhe opozita ju prish punë, se ju denoncon. Denoncon pronarët e këtyre mediave që janë të përfshirë tek Unaza. Denoncon pronarët e këtyre mediave që bëjnë pazare natën me Edi Ramën. Për skandalin e Unazës së Re, Basha u kërkoi mediave që të pyesin kryeprokuroren Arta Marku pse nuk po e heton kryeministrin. Shkoni vjeni këto kamera Arta Markut, pyeteni pse nuk ka nisur hetimet për Edi Ramën, që është planifikuesi, ideatori dhe përfituesi i vjedhjes 40 milion euro tek Unaza. I pyetur në lidhje me rikthimin e opozitës në kuvent në seancën plenare të së premtes, ku është futur për votim nisma e demokratëve për vettingun, Basha tha se nuk ka ende një vendim politik. Burimet për televizionin Klan thonë se opozita do të jetë e pranishme në parlament, edhe pse në mbledhjen e grupit pati zëra që i kërkuan Lulzim Bashës djegjen e mandateve të deputetëve, si një akt politik për të prirë protestave kombëtare.
Majoranca ka vendosur të rrëzojë dekretin e presidentit Ilir Meta, i cili ktheu mbrapsht në kuvend buxhetin e vitit 2019. Madje në një mbledhje të mbajtur sot paradite, socialistët kanë vendosur që të mos pranojnë as propozimin e Metës për të emëruar Dhjetore Tushën në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Në mbledhjen e grupit parlamentar, socialistët kanë vendosur të rrëzojnë të njëjtën në parlament dekretin e presidentit që ktheu përrish shurtim buxhetin e shtetit me arsyetimin për të pasqyruar kërkesat e studentëve për rritjen e buxhetit të arsimit të lartë. Një rast i paprecedent ky që sipas kreut të grupit parlamentar socialist Auland Balla nuk ka as pak lidhje me kërkesat e studentëve protestues. Unë nuk shoh fare asnjë lloj lidhje mes këtyre të dyave. Dhe edhe vetë presidenti e di këtë gjë, po nuk e di arsyet e këtij vendimi. Balla përjashton mundësinë e amendimit ligjit të arsimit të lartë dhe përsërit ftesën për studentët për të dialoguar në sallën e parlamentit. Ligji i arsimit të lartë është një themel shumë i mirë por të garantuar jo vetëm 8 pikat, po 18 pika nëse doni ju, të cilat janë sot halle dhe probleme të arsimit të lartë, e cilat nuk janë adresuar. Në mbledhjen e grupit parlamentar, socialistët kanë marrë vendim dhe për rrëzimin e kandidaturës së presidentit për kreun e kontrollit të lartë të shtetit Dhjetore Tusha, e cila një javë më parë u shortua si antare e Këshillit të Emërimeve në drejtësi. E kemi vlerësuar personalitetin e kandidaturës, por vlerësojmë po ashtu shumë të rëndësishëm prezencën e saj në Këshilli i Emërimeve në drejtësi. Në një tjetër seancë të premten, që pritet të kthejë dhe opozitën në kuvend, do të votohen 2 raportet e Këshillit të Legjislacionit për amendimin e kushtetutës të kërkuar nga Partia Demokratike për vettingun e politikanëve. Bashkim Dedja, kryetar i gjykatës kushtetuese, është shkarkuar sot nga detyra me një vendim të formës së prerë nga kolegji i posaçëm i apelimit, i cili rrëzoi vendimin e shkallës së parë. Dedja nuk arriti të justifikonte pasurinë. Ndryshimin e vendimit nr. 24 datë 13/6/2018 Komisionit Pavarur të Kualifikimit. 2. Shkarkimi nga detyrat të subjektit të vlerësimit, Zotit Bashkim Dedja, gjyqtar i gjykatës kushtetuese. Ky vendim është përfundimtar dhe ka efekt menjëhershëm. Në këtë mënyrë kolegji i posaçëm i apelimit ka larguar nga sistemi i drejtësisë kryetarin e gjykatës kushtetuese. Sipas trupës së kolegjit, Bashkim Dedja nuk mundet të justifikojë pasurinë, konkretisht 3 apartamente, 2 në Tiranë dhe një tjetër në Golem, si dhe ka mos përputhje të ardhurash për disa vite. Subjekti i rivlerësimit rezulton se ka në pronësi pasuri më të mëdha asa mund të justifikojë ligjërisht dhe njëkohësisht nuk ka deklaruar plotësisht pasurinë në përdorim të tij. Dedja nuk ishte në sallë gjatë leximit të vendimit, ndërsa avokati i tij zgjodhi të mos flasë për mediat në fund të seancës. Ankimimi në kolegj u bë nga komisioneri publik me rekomandim të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Me shkarkimin e kryetarit, gjykata kushtetuese kthehet në një institucion inekzistent. Tashmë ka mbetur vetëm me një antar, Dhjetore Tushën, por edhe ajo me mandat të përfunduar dhe në pritje të zëvendësimit. Shkarkimi i Bashkim Dedjes pritet të sjellë probleme edhe në ngritjen e Këshillit të Emërimeve në drejtësi, ku ai përfaqëson gjykatën kushtetuese. Me largimin e tij kjo gjykatë përfaqësohet vetëm me Dhjetore Tushën, e cila nuk ka zëvendësues. Masat e marra nga Shqipëria në luftën kundër korrupsionit dhe pastrimit të parave janë vlerësuar në një raport të Manivel, një komitet ekspertësh i Këshillit të Europës. Gjithsesi, ata thonë se duhet të bërë më shumë punë për sekuestrimin e aseteve kriminale. Manivel, komiteti i ekspertëve të Këshillit të Europës që vlerëson masat kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit, në raportin e këtij viti për vendin tonë, nënvizon rreziqet që i kanosen sa i takon pastrimit të parave nga korrupsioni. Ky fundit, shpesh i lidhur me aktivitetet e krimit të organizuar, thuhet në raport, gjeneron shuma të konsiderueshme të ardhurave kriminale dhe dëmton seriozisht funksionimin efikas të sistemit të drejtësisë penale. Vetë kreu i këtij komiteti gjatë prezantimit të raportit në krah të kryeministrit Rama dhe drejtuesve të agjensive ligjzbatuese i kërkon qeverisë që të zbatojë masat për rrisjet që veti ka evidentuar. Autoritetet janë të vetëdijshëm për rreziqet nga korrupsioni, por deri më tani zbatimit të ligjit i është kushtuar vëmendje e kufizuar për të synuar pastrimin e parave lidhur me këtë fenomen. Një reformë gjyqësore është shumë e rëndësishme për të adresuar më mirë rreziqet e korrupsionit të përhapura në vend. Në këtë dokument thuhet se Shqipëria ka një kuadër të fuqishëm ligjor për konfiskimin e të ardhurave kriminale, por numri dhe vlera e aseteve të sekuestruara dhe të konfiskuara nuk duket se janë në përpjestim me nivelin e kriminalitetit në vend. Kryeministri Edi Rama nga ana tjetër nënvizon rritjen e numrit dhe vlerës së aseteve kriminale të bllokuara në 5 vitet e qeverisjes së tij. Vlera e aseteve kriminale
të sekuestruara në 5 vitet e fundit është 5 herë më e madhe se sa vlera e aseteve kriminale të sekuestruara në 10 vjet të marrës bashku para 5 viteve të fundit. Po ashtu, duke u krahasuar me paraardhësit, Rama vlerëson arritjet aktuale në luftën kundër krimit të organizuar, çka është reflektuar dhe në raportin vit pas viti të Manivel. Ishpronarët kërkojnë që kuvendi të miratojë një shtesë në ligjet që po diskuton për reformën për pronën, ku kërkohet pra specifikisht që të refuzohet dhënia e lesë legalizimit, nëse rezulton se është ndërtuar në një tokë e cila ka tashmë një pronar. Ishpronarët kërkojnë që qeveria të vendosi kusht në ligjin e legalizimeve, refuzimin e dhënies së lesë për objekte që janë ndërtuar mbi toka që kanë pronar. Kreu i shoqatës Pronësi dhe Drejtësi ishte në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese për dy nismat e reja ligjore që pritet të miratoj kuvendi, atë të ligjit për kadastrën dhe atë të përfundimit të proceseve të kalimit të pronësisë. Shteti pas ka të drejtë të thotë që nuk ta jap këtë sipërfaqe toke, nuk do të bëhet legalizimi. Po pronari trullit, pse i ngarkoni gjithë të gjunafe mbi kurrizë? Duke marrë si shembull aktual atë të zonës së Astirit, Borpsi u tha deputetëve se një pronar që ka patur tokë në atë zonë shpronsohet me vlerë zëri kadastral si tokë bujqësore, ndërsa dikush që ka përfituar pronë nga ndarja ndërmarrjeve shtetërore, sot po shpronsohet me vlerë trulli. Rasti i Astirit është 330.000 lekë për metër katror. Marrë një tokë pa para, pa pare fare, thjesht për hir të faktit se ishte punojësi ndërmarrjes, e mori si tokë bujqësore dhe sot shteti po ja kompenson si tokë truall. Sipas ishpronarëve, ende qeveria nuk ka përfunduar procesin e kompensimit të pronave, duke bërë që më të favorizuarit në këto 28 vjet të jenë ata që kanë zaptuar tokën dhe kanë ndërtuar pa leje. Moneda e përbashkët europiane vjon të shënoj rekorde në kursin e këmbimit vendas, këtë të enjte, një euro këmbehet me 123.19 lek, duke arritur nivelin më të ullët të gjithë dekadës së fundit, që prej të premtes, moneda kombëtare është forcuar me 0.22 pik ndaj asaj europiane. Leku është mbiçmuar edhe ndaj dollarit, i cili shitet me 108.6 lek, ndërsa poundi ka arritur në 137 lek. Sasia e shtuar e euros në qarkullim është një nga shkaqet kryesore të dobësimit të saj, shtuar këtu edhe efekte sezonale të fund vitit me rritjen e sasisë parave që dërgojnë emigrantët dhe shtimin e shpenzimeve nga qytetarët. Një 160 studentë të Akademisë Sigurisë, që njëkohësisht janë edhe punonjës policie, kërkojnë zbatimin e vendimit të qeverisë për trajtimin e tyre me pagë. Përmes një letre drejtuar kryeministrit Edi Rama, ata kërkojnë të zgjidhet kjo çështje për të cilën është shprehur edhe gjykata. 160 studentë të Akademisë së Sigurisë, që njëherëzi janë edhe punonjës aktiv të policisë së shtetit, ngrenë zërin për mënyrën e trajtimit të tyre me pagë. Në një letër drejtuar kryeministrit Edi Rama të siguruar nga televizioni Klan, ata thonë se prej më shumë se 7 muajsh po shkelet ky vendim i Këshillit të Ministrave, që u njeh atyre pagën gjatë specializimit. Efektivët e policisë, shumica e të cilëve kanë gradën nën komisar, ankohen se po u mbahet në mënyrë të palishme, 50 deri në 60% e pagës. Ata thonë se po trajtohen me një kompensim me vlerë nga 14 në 20.000 lekë të reja në muaj, një shifër e papërfillshme për të përballuar nevojat personale dhe ato familjare. Duke punuar çdo ditë, çdo orë, çdo minutë për mbrojtjen e rendit dhe sigurisë publike, për garantimin e zbatimit të ligjit, duke u përballuar me vendosmëri me shkelësit e ligjit, duke luftuar çdo ditë, çdo orë, çdo minutë me krimin, na është kalitur vullneti dhe vendosmëria që të këmbgullim që të respektohet ligji dhe të drejtat tona të mos shkelen. Po ashtu si ne kërkojmë zbatimin e ligjit nga të gjithë shtetasit pa dallim. Në letër studentët i kërkojnë kreut të qeverisë të marrë masa që drejtoritë e policive të trajtojnë me paga të gjithë studentët e akademisë. Me herët ata janë drejtuar edhe drejtorit të përgjithshëm Ardi Veliu, si dhe kanë zhvilluar një takim edhe me zëvendës ministrin Julian Hodaj, por nuk kanë gjetur zgjidhje. Çështja ka përfunduar edhe në gjykatën administrative, ku disa prej tyre kanë fituar të drejtën të trajtohen me pagë të plotë dhe jo me kompensim. Nxënësit e shkollës atë Gjon Karma në Kurtëzi të Shkodrës kanë bojkotuar sot orën e parë të mësimit dhe shkak janë bërë kushtet e vështira në këtë shkollë. Këta janë nxënësit e shkollës së mesme të bashkuar atë Gjon Karma në Kurtëzi të Shkodrës, të cilët mëngjesin e së hënës nuk pranuan të hyjnë orën e parë të mësimit në shenjë proteste. Arsyet e lënies së mësimit janë disa. Problemet e paraqitura janë këto.
Higjiena e përgjithshme e shkollës dhe mungesa e ujit të pishëm, mungesë ngrohjeje, stufa, rrethimi i shkollës është me probleme. Biblioteka e shkollës, roja, psikologja, shërbimi policor, mungesa e sinjalistikës rrugore përpara shkollës dhe kompleksi sportiv i cili është miratuar nga bashkia, por akoma nuk kanë filluar punimet. Administratori i Njësisë së Gurit të Zi, Pjerin Marku, thotë se është zhvilluar tenderi për rikonstruksionin e shkollës. Mirë kuptoj protestën e nxënësave dhe të prindërve, por të lësh fëmijët jashtë në këto temperatura nuk është diçka e duhur, pasi momentalisht nga Bashkia e Shkodrës është bërë tenderi dhe një nga ofertuesit që ka marrë pjesë të tender është ankimuar pranë APP-s në Tiranë. Dhe ne do të zbatojmë ligjin, do të presim përgjigjen e APP-s. Nxënësit kanë paralajmëruar vijimin e protestave deri në një reagim konkret për përmirësimin e kushteve në shkollë. 250 fëmijë të kopshtit Beslidhja dhe nxënësit e konviktit të shkollës profesionale në Lezhë kanë përjetuar momente paniku teksa një zjarr përfshiu në orët e para të mëngjesit mencën e godinës. Zjarri ra në katin e parë të ndërtesës 3-katësh rreth orës 6:20 minuta, sapo fëmijët kishin mbërritur aty. Situata u normalizua shpejt falëndërhyrjes së zjarfikësve që bën edhe nxjerrjen e nxënësve dhe të fëmijëve dhe dërgimin e tyre në shtëpi. Sipas drejtorit të arsimit në Bashkinë e Lezhës, Ardian Laçi, ishte një shkëndijë elektrike ajo që ka shkaktuar rënien e zjarrit. Arrin në 40 numri i objekteve të shembura në Unazën e Madhe nga Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit i Bashkisë së Tiranës. Për gjatë të hënës është prishur një banesë 2 katësh e cila nuk dispononte leje dhe që shërbente për funksione sociale-ekonomike. Shembja e kësaj godine është bërë pasi pronarët e saj kanë hequr të gjitha orendit, si dhe kanë dhënë konsensusin për prishjen e saj. Në total janë 196 objekte që do të prishen pasi gjenden në gjurmën e projektit të Unazës së Madhe. Këshilli i Sigurimit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara diskuton sot për krijimin e ushtrisë Kosovës dhe ku për herë të parë do të gjenden përballë dy presidentët Thaçi dhe Vučić. Përballja për ushtrinë e Kosovës mes Prishtinës dhe Beogradit do të zhvendoset në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Lidhja zhvillohet me kërkesë të presidentit serb Aleksandar Vučić, sipas të cilit themelimi i ushtrisë shkon përkundër rezolutës 1244, por për kreun e shtetit kosovar Hashim Thaçi, ky proces është i pakthyeshëm. Themelimi i ushtrisë së Kosovës, pavarësisht nga diskutimi që do të ndodhë në Këshillin e Sigurimit, pavarësisht prej shqetësimeve të këtij apo atij individi apo shtetit caktuar, është një proces i pakthyeshëm. Përpara nisjes drejt New Yorkut, presidenti serb Aleksandar Vučić shprehu vendosmërinë për të çuar deri në fund pengimin e procesit të themelimit të ushtrisë së Kosovës. Themelimi i ushtrisë së Kosovës u bë përkundër interesave të popullit serb. Kjo strukturë nuk mund të ngrihet për të vënë në rrezik ushtrinë tonë apo ekzistencën e kombit tonë. Megjithatë, Beogradi e ka të qartë se themelimi i ushtrisë së Kosovës nuk mund të ndalet, pasi ka marrë mbështetjen e fuqive si Shtetet e Bashkuara, Gjermania dhe Turqia. Një sasi eksplozivi ka shpërthyer në orët e para të mëngjesit të sotëm pranë ndërtesës së televizionit Sky në Athinë. Fatmirësisht nuk ka patur dëme në njerëz përveç atyre materiale. Ky është momenti i shpërthimit pranë ndërtesës së televizionit privat Sky në Athinë. Shpërthimi ndodhi në orën 2:35 të mëngjesit. Siç duket edhe nga këto xhirime me dron, dëmtime pati vetëm fasada e ndërtesës shumëkatëshe ku u thyen xhamat e zyrave, por nuk pati njerëz të lënduar pasi në ato orë të vonë, pjesa më e madhe e stafit nuk ndodhej në punë. Shpërthimi u paralajmërua 45 minuta para nga një telefonat anonime në televizionin Antena dhe portalin Zugla.gr. Forcat shumta policore mbërritën në vend ngjarje dhe urdhëruan evakuimin e ndërtesës. Hetuesit thanë se shpërthimi u krye me 5 kg lëndë eksplozive që ishte vendosur në rrugën përpara televizionit. Shpërthimi ka qarë betonin në rrugës dhe ka dëmtuar edhe hekurat ansor. Banorët thanë se ndjen lëkundje të ngjashme me ato të tërmetit. Një orë përpara ngjarjes, një automjet shpërtheu në flak pranë zyrave të Skyt, por është ende e paqartë nëse dy rastet kanë lidhje, po ashtu hetuesit ende nuk kanë një motiv të qartë për shkaqet e shpërthimit, pranë medias kritike me qeverinë Tsipras. Ministrat nuk pranojnë që prej një viti të paraqiten në emisionet e këtij televizioni. Një 24 vjeçare nga Filipinet ka marrë kurorën e Miss Universe, ndërkohë që Shqipëria u përfaqësua nga Tresi Sedini.
Katrina Gray është fituese e Miss Universe 2018. Bukuroshja filipinase çoi kështu për herë të katërt në shtëpi kurorën e konkursit ndërkombëtar të bukurisë. Përveç pamjes fizike, 24 vjeçaria ra në sy dhe për përgjigjet e saj gjatë garës, ku foli për legalizimin e marijuanës, problemet në vendin e saj dhe vlerat njerëzore. Shqipëria në këtë kompeticion u përfaqësua nga 18 vjeçaria Tracy Sedini, e cila mori jo pak pëlqimin e fansave. Eventi këtë vit u mbajt në Bangkok, ku për herë të parë përfshiu një transgjinor, Angela Ponce, përfaqësuese e Spanjës, në vendin e dytë u rendit Afrika e Jugut, e ndjekur nga Venezuela. Ndërkohë, keku më i madh në botë është gatuar në Milano dhe peshon mbi 300 kg. Festat e fundvitit në Itali nuk mund të mendohen pa produktin e tyre klasik, panetonen, dhe më i madhi në botë, madje certifikuar dhe nga rekordit Guinness, u gatua në Milano. 332,2 kg, diametër 115 cm dhe lartësi 1,5 m, keku i madh u hap me një ceremoni të veçantë në pallatin Vittorio Emanuele në qendër të Milanos. Për realizimin e tij u deshën 100 dorë punë të një ekipi të specializuar, rreth 59 kg miell, 38 gjalp, 25 sheqer, po kaq çokoladë fondente e të tjerë. Dhe siç ndodh në këtë rast, panetono konsumua në shesh, aty ku ishin mbledhur mira njerëz me këtë rast. Dhe këtu kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.